për çdo ditë përballemi, për çdo ditë shoh jo thjesht citimet që kanë të bëjnë me mua personalisht, po për cili kur dikush e citon filan hoxhën ose filan dietaren, edhe e sheh se ose citimi nuk është i sakt, ose citimi mund tjetë i sakt, por koha, rëthanat, ku e ka qitë, ose ku ka synu, mund tjenë të pa qëndrueshme. Për arsye se filan hoxha ka thonë kështu edhe kështu, a i ka thonë kështu edhe kështu, por nuk ka thonë për filanin. Nga njerë ndodhin do situatat pakanshme dhe hyxhim tash me gjithë, dikun na i hoxhë ka folë, po e zonë për një, ku e dijon, për një munafik, ose për një kështu, ose për edhe qitja tash filanit. Mendoj se është shumë e pa përgjegjshme, edhe shumë e pa jo korrekte gjithsesi, që fjalët e njerëzve, të hoxhallarve, po saqërisht tonat që jemi gjallë, me u marë edhe dikush me i shkëput për i konteksteve të ndryshme dhe me i përdor aty ku na mund të mos e kemi pas qëllimet. Fundja... Po insistoj, hoqë, ju personalisht jeni përballur me situatet të këtila, kur jeni cituar shtrembrisht. Po, sigurisht se po. Ma tje kjo ndodhë shumë shpesh. E si keni reaguar? Po, nuk është se kam reaguar. Apo si do duhet tjetë reagimin? Para disa ditëve, një person më pyeti, tha, e kom publiku një thanjën tane kështu, edhe tha, aty tha, e kom shtu, edhe një fjallë timën, bile e kom shtu, aty kom thonë se, e, që kjo e fundit nuk është e hoxës, po është e jamja. Po, e pse? Pse e ban njeri një gjatë tjilë? Për shembull, du me të citu unë e ty, ka thonë bujari kështu edhe kështu në regullë, që ti pikat, thonjëzat, e din që shbojnë ato, dhe më thonë janë ato regullat e citimet. Po pëse me shti unë edhe një fjallë timën, edhe pëse nëse në klapa them, e që kjo e fundit është e jamja nuk është e bujari. Po ma vla, mos bënë kësi lëvizje se janë jo të mira, jo të ndershme. Në anën tjetër, shqyrë zotit na jemi gjallë, me dasht me reagu për ndo një gjallë, dhe më thonë dim me reagu. Nuk është edhe që na mungon guximi, kështu që nuk ka nevojë dikush të na, si më thon, të na çes pengesa knej edhe të na orientoj se ka duhet ne detyrimisht të shkojmë. Madje pa ta shkru vitin e kaluam ose par vjet, kom harru çka ka qenë tema saktësisht, por më kujtohet çu që kam titullu, kam shkruar në Facebook, lexoje edhe kuptoje. Po share e bëj vet po desha. Do thonë, po të flas ty, ti kuptoj së tonë, nuk ke nevoj tash me e qitë dikun, sikur dikush me e kuptu se e kom thonë për një kontekst tjetër. Adi, nuk ka absolutisht nevoj, do më thonë, të bëhen gjanat e këtila. Kështu që citimi, qoftaj edhe tekstual, kom shkruun e diçka edhe dikush e merë, e publikon dikun tjetër, ose kom thonë, dikush e merë e transkripton për i ligjeratës sime, po sa që shkputjet që bëhen, unë mendoj se në shumicën e rasteve po bëhen në mënyrë të papërgjegjshme. Njëherë një rast ka shku dikush me e zgju dikend për namaz sabahit. I ka thonë që me e falë sabahin, a i ka qenë njën në syrë dhe i ka thonë unë nuk qohem me falë sabahin, se Zotin Kuran ka thonë fehoj lullil musallin. Zotin ka thonë mirë për ata që falën. Thotë për këtë arsion së qona me e falë sabahin. A ka thonë Zotin qështu në Kuran? Ka vazhduar pas. Ha, do më thonë pas ka thonë qështu po edhe diska mirë për ata që falën, por namazin e shpërfilin, jo për ata, lumë për ata që s'falën. Kështu që e merë edhe e bënd ti një shkëputje të një hoqës. Pra qartë, në këto situata, po, kur në zjerët pre kontekstit, është problem. Po, une për këte jem të folë. Nëse ti fundja dënë me i shërby për hapjes një fjalet mirë, atër mund është me e ba dhe kështu. E merë një prononcim, e merë që, këtë emision që jemi duke e ba, edhe këndosht asonte ose nesër publikohet në YouTube, apo, edhe e merë dikush dënë me e publiku. E publikon emisionin edhe diçka që i ka pëlqy, thot, po saqërisht ju kshalu të ndëgjonin minutën e 13. Sko kur gjëtë keqe. Po ti mos e shkëput që tjetri, edhe kur ka interesim, mos me dit që ka këmë thonë për para edhe që ka këmë thonë mrapa. Se në basta asaj që ka e dëgjon, a e kupton atë që ka unë jam mundu me e thonë. E jo ato që ka ti pomunosh me prezentu.